Kirurgu i minjor Dursak Bashkim Habibi, pasi ka botuar librin monumental Historiku i Spitaleve të Durrësit, i pari libër në lloj në vet nivel kombëtar, ka botuar së fundi librin 40 vjet bisturi. Në faqet e këtij libri shtrihet një jetë konkrete që kirurgu Habibi ka kaluar në shërbim të popullit. Ai ka përmbledhur në të shtektimin e një kirurgu të përkushtuar, të dokumentuar deri në vlerën inventare të punës, si kirurg dhe ortoped, që në operacionin e parë dhe deri në operacionin e 9892 të jetës së tij. Në faqet e librit 40 vjet bisturi, shfaqet figura një profesionisti të shquar, me përkushtim ndaj profesionit dhe me një dashuri të pakufishme për njerëzit që u ka shërbyer. Në intervistën për televizionin Adrianet, autori flet për vlerën dokumentare dhe shkencore të këtij libri. Ky libër përfaqëson punën time të bërë për 40 vjet në kirurgji dhe ortopedi, traumatologji të dyja bashkë. Sa shumë kanë qenë periudhat kur kam punuar unë bashkë me kolegët e mi, që detyrimisht do t'i bëja të dy shërbimet. Shënimet eksakte për të libër kam filluar që ditë në parë që kam ardhur në Durrës mbasi specializimit në Tiranë, në spitalin nr. 2, te klinika Petrit Gaçës. Fillova çdo intervent që kryeja, mbasi maroja punët në kartel të të smurit e gjitha, pasaj i hidhja në dokumentat e mia që i mbaja vetë, edhe që i kam dhe sot e kësaj dite. Të gjitha këto dokumenta që kam bërë, i kam grumbulluar dhe vendosa, naturisht me këmbulljen e gruas time, për ta nxjerrë në pah gjithë veprimtarinë time për 40 vjet, të mos mbetej ky material që kam në shtëpi i vdekur. Vendosje. Sa të shërbej të tjerëve këtë libër? Unë mendoj se do të shërbej shumë atyre që do ta kenë dorë dhe do ta lexojnë, do ta shikojnë në punë. Që duhet kërkojnë ata që se dinë se çka libër bën? Ata do të shikojnë se çfarë punë kemi bërë, në çfarë kushtesh kemi punuar ne dhe rezultatet e punës janë të qarta fare. Me të gjitha llojet e veprimtarive, në të gjitha operacionet janë përshkruar. Edhe ndërlikimet që ka pasur gjatë operacionit ose para operacionit, si ka vajtur vjushmëria e smundjes e deri në shërimin e plotë të smurit. Naturisht, sa operacione kemi përshkruar këtu? Aty janë 9892 operacione. Cili ka qenë në to që mbanë mendë që jesim të ndër operacionet më të vështira që keni ka përshkruar? Operacionet vështira janë shumë, po unë do të thoshja vetëm për tre zëmëra që kam operuar, edhe dy janë gjallë dhe sot. Një në 84, një në 87, edhe një në 97. Njëri është nga katarukt i shiakut, i shofer, i cili në basë tre javësht operacionit, vdekjë në Tiranë se nuk harritën do të që ta operonin për defektin që kishtë ndërmjet mureve të ndarëse të zëmës të barkusheve, ndërsa dy tjerë janë gjallë dhe sot, një në plazh, një në Gosnë e Vogël. Si të them, nuk ka një kohë, është pa përcaktim kohë. Çfarë vendis Durrësi në jetën tuaj? Edhe si njëri si profesionist. Është zë një vend shumë të madh. Më ka frymëzuar gjithë jetën, Durrësin e kam dashur dhe e dua dhe sot e kësaj dite. Dhe jam përkushtuar për të ndihmuar sado pak popullin e Durrësit në drejtim të shëndetit të tyre me gjitha forcat, mundësitë, të mendjes dhe të fizikës. Doktor Bashkim Habibi është i pari ortoped në historinë e kirurgjisë së Durrësit. Deri në vitin 1984, ai ka përballuar i vetëm të gjithë volumin e punës të gjitha interventeve ortopedike dhe traumatologjike, por pa u shkëputur nga kirurgjia e përgjithshme. Gjatë gjithësaj kohe ka dokumentuar me rigorozitet përmbajtësor dhe formal të gjithë punën shkencore dhe rutinore të operacioneve në ortopedi, traumatologji dhe të kirurgjisë përgjithshme, të shoqëruar me material fotografik dhe diapozitivat, të cilët i ruajnë që nga fillimi i veprimtarisë nga viti 1973 dhe deri në vitin 2013. Janë mbi 2620 foto dhe qindra diapozitiva që i përkasin arsenali shkencor të shfrytzuar për botimin e librit. Kolegu i tij Dimitraj Gjergo ka shkruar për 40 vjet bisturi se në këtë libër mbreslëndës Bashkim Habibi na nderon të gjithëve, veçanërisht kolegët e gjeneratës së tij.